Atmosfera prak festave të vitit të ri ndihet kudo në qytetin e Lezhës. Dekori festiv i dritave shumë gjyrshë është instaluar në sheshet dhe rrugët e qytetit. Me këtë rast, në sheshin para obeliskut të kuvendit historik të Lezhës, bashkia organizoi dhe ndezjen tradicionale të pënës i vitit të ri, ku kryetari, zoti Fran Frokaj, uroi bashkëqytetarët e tij për festat që po afrojnë dhe një vit sa më të mbar për ta dhe familjet e tyre. Me mërma gjithve, me mërma Lezhan, me mërma Lezhan kudo që jeni, edhe jo vetëm ju që jeni në Lezhë, gëzuar të festët në laja që vinë, praksojmë së bashku të ditë të lumë dhara që vinë dhe shpesoj dhe shpesoj që ditë për erë më të mirë do ketë për Lezhën dhe për gjithë Shqipërinë. Ju uroj vërtet festa dhe gëzime në familje tuaja, ky muaj është një muaj i festave mërë kombëtare, po dhe fetare, uroj gjithë besimtarët të gjitha feve, mërësin familje tuaja. Gëzuar të gjithë shqiptarëve, kudo që janë, gëzime dhe mërësi edhe për familjet e papuna dhe në nevojë dhe në halle dhe në probleme ekonomike, uroj që vini që vjen të ketë sjellë mërësi familjet e tyre. Gëzuar gjithë. Pran pemës së ndezur, fishek zjarët pushtuan qielli. Punonjës e drejtues të administratës së bashkisë të rinjë të reja, gjimnazist e qytetarë të Lezhës, duke festuar së bashku hapen si parin e veprimtarive që do të organizohen nga bashkia dhe palati kulturës në prag të festave të krishtlindjeve dhe vitit të ri.